Shikues të nderuar, përshëndetje. Ja dhe një martë dhe një edicion i ri emisioni Kronikat Komunale, ku do ju sjellim informacionet më interesante nga komuna e Çajirit dhe komuna e Karposhit. Pika e re e shitjes operatorit mobil, Albafon, u hap sot edhe në qendrën tregtare Prenc në lagjën e Topanës, në Shkup. Këtë e mirëpritën më shumë klientët e këtij operatori. Me këtë rast, drejtori operatorit Albafon i promovoi të rejat që ofrohen nga ky operator. Po, faktikisht ne kemi thënë që do të mundohemi të jemi sa më afër konsumatorëve tan, edhe në këtë pikë të Princit në fushën e Topanës, faktikisht kemi shumë prej qytetarëve shqiptarë që edhe jetojmë këtu në afërsi, po edhe që frekuentojmë këtë pikë. Edhe për qenë sa ma afërtyre, do të ne kemi hapur edhe këtë pik, edhe të ofrojmë shërbimet shumë më afër se që të shkojnë do të në pika tjera. Unë ndeshe të shtoj që me hapjen e pultit të shitjes sot në Princ, na presin shumë punë dhe jemi këtu që t'ju ofrojmë konsumatorve tanë në ditët në vijim shumë risi dhe befasi për festat e fund vitit. Dhe kjo është një nga arsyet sepse kemi zgjedhur këtë të themë qendër tregtare tashmë është bërë. Operatori Albafon sot klientëve të cilët blejnë numër të ri celularësh, udhuroi edhe një numër tjetër. Kryetari i qytetit të Shkupit, Koci Tranovski, theksoi se ky është takimi i 10 me radhë me kryetarin e komunës së Çajirit Izet Mexhiti. Ai cilësoi si të frytshme takimet me Mexhitin, ku janë shortuar gjithashtu edhe rezultatet e punës së ndërmarrjeve publike që gravitojnë në këtë komunë. Këtë vit ka pasur më pak aktivitete në të gjitha komunat, por i përfunduam disa objekte, si Qarkoren, Lazar Torpovski dhe Brigadën e 2-të Maqedonase. Me buxhetin e vitit ardhshëm është parapar realizimi njëri prej projekteve kryesore, zgjerimi bulevardit Christian Todorovski Karposh, po ashtu është planifikuar zgjerimi bulevardit Nikola Kareve të rruga e plastikave deri te ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në bashkësinë lokale Bajram Shabani, si aktivitete tjera si bulevardi Sveta Ndimov, rreth e xhamisë Jaja Pashës në të djathtë dhe në të majtë, me mundësinë e ndërtimit të parkingut për shkak se shumë qytetar gravitojnë në këtë pjesë, theksoi Trajanovski. Bëhet fjalë për takim të rregullt vjetor që ndërmjet qytetet Shkupit dhe komunës Çajirit, si që bën takime edhe me komunat tjera, për të bashkërëndu, për të koordinu aktivitetet dhe më thonë ndërmjet qytetet dhe komunës, për shkak se kemi kompetencat e përzira. Bëjmë një rezime dhe më thonë të asaj që është bo gjatë vitit dhe të njëtën kohë dhe më thonë shpalosën idet, projektet cilë duhet realizohet në vitin e ardhshëm. Për ne, dhe më thonë, projekti krucial cilë është zgjerimi rrugës Christian Todorovski Karposh dhe rrugës plastikave apo bulevardit që shkon në drejtim të Kosovës. Njështu, dhe më thonë, dhe ketë edhe projekte tjera, dhe më thonë, që kanë bëjnë me jetën e përdishme të qytetarve, dhe të njëtën kohë bisedohet edhe për shërbimet e ndërmarjeve publike, që janë në kompetencë të qytetit të Shkupit dhe që kryin shërbime në komunën e Çajirit, duke fillu nga higjiena komunale deri tek ndërmarjet tjera. Pra po bëjmë një rezume të asaj që është bërë gjatë vitit dhe në të njëjtën kohë shpalosim idetë dhe projekte që duhet të bëhen në vitin e ardhshëm. Për ne, projekti më i rëndësishëm është zgjerimi e rrugës Christian Todorovski Karposh dhe rrugës së plastikeve, pra bulevardi që shkon në drejtim të Kosovës, njështu do të ketë edhe projekte tjera që kanë të bëjnë me jetën e qytetarëve dhe në të njëjtën kohë bisedohet edhe për shërbimet të ndërmarrjeve publike që janë në kompetenca të dyja njësiveve të qeverisjes lokale, tha kryetari i komunës së Çajirit Izet Mexhiti. Zjarrin e qashin e vjetër të Shkupit ka shpërthyer rreth orës 2 të mbrëmjes dhe sipas ujeti është shkrumbuar thuajse tërësisht restoranti Sultan. Sipas pronarit të restorantit, dëmet materiale janë të konsiderueshme. Flakët e zjarrit kanë përfshirë edhe një pjesë të xhamisë Murat Pashës. Na thoni në sa ora ka ndodhur ngjarja që është djegë dyqani juaj? Ka 2 ora, 2:20 mbrëmje. Çka
Shkaku, as vetë se dim, kalimtarët që kanë kalu, ata kanë pas se ka dalë në flak pi mas. Do thot, pi ati ka dalë flak edhe u kalë. Vizer fiktet, kur kanë mri këto, kanë orë të rritë rompa, mirë po s'kanë mujtë me të përtu këto. Pas e kanë shku të himja tjetër të pazarit, edhe atje s'kanë mujtë me të përtu, se rompa u kone në qume, edhe nalë të Mustafasha të gjamia, edhe atje njoj të rast. Kjo një turp i madhë është që s'mut me ta marë menja, mës ketë, mos mas po akti përëm të gjamia një Dalinski. Ta kënë që ta shrizojnë, qka kanë lokalet, prënarët e lokaleve. Ato du të shrizojnë, se ato shrizojnë në qërshinë. Do të nuk së mund me shrizu rampët. Kam nu rampa si me vnu Belinski murin e Berlini si me pasnu. Ajo do të shrizohet, po për shka kam nu? Kanë bo vetëm në mëngjes me kalu, dior. E pastaj, me pas në eras dekjes, shka bo të halli. Ajo është... Asë vetës di, shka me thonë. Qëta ko është hapë lokali dhe ajo shka? Lokali është hapën që di muj. Që di muj. O konë një hapën që ki vogli, pastaj dole mu zhenon këtëna. Edhe fati ishte qaqë, fati shkurt. Sa da, ka dam material? Dam material vetëm inventari të 15.000 euro. Vetëm inventari edhe plus mrena si që shivni vetë. Ka bon. Tërsisht, 100%. 100%. Frizim kështu s'ka, vetëm se temel. Për shkak të dëmeve të shkaktuara nga zjarri në një pjesë të xhamisë së Murat Pasha, ajo ditë tjetër mbyllur për kryerjen e riteve fetare deri në sanimin e dëmeve. Fatmirësisht nga këtë zjarre nuk ka pasur viktima në njerëz. Komuna e Karposhit për persona me nevoja të posaçme, tani më tradicionalisht organizon takime për t'ju mundësuar atyve një ndihmë modeste. Ne si komun, mundohemi që t'ju ndihmojmë personave me aftësi të kufizuara pa ta dhëmë nga mosha e tyre. Këtë vit, Këshilli i Komunës së Karposhit vendosi që atyre t'ju ndihmojë me të holla, duke e pasur parasysh se një numër i madh i tyre vuajnë nga sëmundja kronike dhe do t'ju mundësojmë që të hollat i shfrytëzojmë për furnizim me ilaçe. Të hollat e dhëna nga Komuna e Karposhit për persona me aftësi të kufizuara, ata do të mund t'i marrin para festave të fundvitit. Gjashtë vitet e fundit në përgjedhjen si bankama e mirë e vitit. Kjo bank ekziston që 28 vite dhe është në dispozicion për të gjithë klientët për t'u ofruar kredit. Për ne është shumë i vlefshëm ky çmim, duke pasur parasysh se në çfarë kohë kemi fituar të njëjtin, këtë duke pas parasysh krizën ekonomike. Ta drejtori i NLB, Tutunska Bankës, është bërë traditë tani më që të marrim këtë çmim si banka më e mirë e vitit, duke pasur parasysh vizionin dhe strategjinë e punës, edhe për përkrahjen e aksionerëve. Ju falenderoj për ndihmën të gjithëve dhe ne akoma do të jemi në shërbim të të gjithë klientëve tan, tha Gjorgji Ančevski. Në organizimin e sotëm, mori pjesë edhe dekani i Fakultetit të Afarizmit në Ljubljan, profesor docent Jaka Vadnjal, a i sot ligjëroj në temën biznesi familjar si më të tje. Libri, njëtetori i kthesës, Lëvizja studentore 1997-1999, është të rëfimi për një lider të Lëvizje studentore të Universitetit të Prishtinës. Dërsa në gjarë dhe aktivitetit e studentëve të asaj kohë, u vlerësuan si qasti më i rëndësishëm i kthesës së madhe historike, në lidhje me përmbajtjen e librit Mehmet Prishtina theksoj. Tash është një knaci dy fesht, kur këtu pikërisht në shkupin e asan Prishtinës, po bëhet promovimi i këtij libri, ashtë me peshë dhe me karakter komtar, dhe unë uroj që vepra tila të vazhdojnë, që të linje jonë, student tonë, të mësojnë historinë ashtu si ka qenë nga dëshmitarë të kohës. Në liber përshuet historia më e plot e lëvizje studentore, tha autori i librit Bujar Dugole. Unë s'kam bo asë gjo ma shumë, vetëm kam rëfyni një gjarje, e cila ka fillu me një datë dhe kemi qujtë si datë kthese, me sasaj që a dënë të ecet nga qlirimi i Kosovës, apo dënë të mbesin me atë politiken e cila sprodhën të rezultat dhe sprodhën të sukses.
Libri u promovua në Prishtinë dhe sot mendime në komunës e Qairit dhe kryetarit Izet Megjiti u mundësua promovimi edhe në Shkop. Për përmbajtjen e librit në siguri do komentojmë, do flasim, do hapim debate pak më vonë pasi ta lexojmë librin, po ajo që është mirë domethënë që dokumentohet me pjesë e rëndësishme historisë. Unë do t'ja them bujarit se ndryshimet e studentëve që dëshmojnë që në avangard të shoqërisë, që në avangard që sjellin ndryshime, jo vetëm në kohë të vështira, si që kanë qenë një tetori që ka shenu kthesën, po edhe në kohë të paqes, studentët janë avangard që vazhdojnë të sjellin ndryshime, vazhdojnë kontribuojnë, dhe me thonë, për një jetë më të mirë për ne. Libër tjetër i Bujar Dugollit është Marrëdhënia Shqiptaro-Serbe 1878-1912. Ishte kjo të ra që kishin përgatitur për këtë emisionin, me shpresë se keni kaluar mirë, unë jë le ta kemi sërish të martën tjetër. Mirupafshim.